الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلم دريمة ذلا دريمة الله عز وجل صلوات السلامة يدرغي محمد عليه الصلاة والسلام بعد شهدم شيرا زود جل وعلا چوف بيتا بفاميل نتيم بشوك تتي سنچار بسنك ذنبجيات حتى شهر پاسوني دريدتنا جوكيمت të nëruar a ajrues dhe a Jemi në këtë muaj të bëkuar të Ramazanit, muaj i bereqeteve të shumta, muaj i faljes dhe rahmetit e Allahut azze o gjelë. Para juve kemi vendosur që në këtë ligjerat të mësojmë dishkaret a jetit e partë të agjërimit, gjirimit, a jetit cili gjindet të kësureja e lëbëkare, ku Zotë Gjellewala thotë, Ja O ju të, të, të cilët ju është bërë obligim agjërimi, ashtu si ishte obligim edhe për popojt para jush, në mënyrë që të bëhenit të devoqëm. Djetarët, kur kanë folë rrëth komentit, mësimeve, porosive dhe urësive të këti ajeti, kanë shkoqitur disa mësime. Mësimi i parë është të ndëruar agjëruës rë dhe gjyruese, Allahu Azza wa Jell na është drejtu në emër të imanit besimit. Dhe kjo formë që na është drejtu neve Zotit Gjellewala është privilegjë për neve. Nga se si që dim, Allahu mbi 90 vende në Kur'an, i është drejtu besimtarve dhe besimtarve me i oju të cilit keni besuar. Nga se, kjo është formë e thirjes, të veçantë. Forme cila vlen vetëm për ata që kanë iman besim. Nga se Zoti ka ka bërë edhe thirrje të tjera në Kur'an. Ja ju anes, o ju njerëz, te kjo thirrje bën pjesë edhe muslimanët edhe të tjerët. Ndërsa ja e ju alladhine, o ju të cilët keni besuar, vlen vetëm për besimtarët dhe besimtarët që nuk kupton. Është kusht i pranimit të ibadetit, adhurimit. Agjërimet këtë rast konkretisht, imani besimi. Pa iman besim nuk pranohet ki i badet që e bon njeri ju. Për të syje, kushti i parë që emsojmë nga pjesa e këtia jetit është të jesh besimtar dhe besimtare, pastaj të agjërosh muajnë e bekuar të Ramazan. Kuti ba rejë ku jam, ju është bërë juve obligim agjërimi. Fjale asë jam në aspektin gjusor do thot abstenim, ndërsa në aspektin terminologjik islam do thot të largohesh, të abstonosh nga të gjitha gjërat që i ka ndalu Allah dhe pejgameri i ti nga agimi i bardh i vërtet deri në kone përendimit të djelit si që është rasti lërgimi nga të ngrinit lërgimi nga pirja lërgimi nga kontakti intim bashkërtor është shuajtur Ramazani Ramazan nga se rjedh nga fjala ar-ramad ose Ar ramdo që tek arabët fjala Ar ramad ar-ramad dhe Ar ramdo është për lëshirëm ajo vala e nëzëtsisë së madhe dhe është shuaj të rëkshtu nga se kështu është një orë tek arabët është bërë agjërimi obligim mu në më të madhe të verës tek arabët në atë ko nërsa kuptimi dytë kanë thunu lemoja ka ardhë me këtë shprejhe ramadhan nga ar-ramad dhe Ar -ramba, nga se Arramat është ajo nxehtësi e cila porvlon. Dhe ka thonë Sheikh Islami Ibn Taymiyah, e ka marrë këtë emër Ramazanin këtë form nga se i porvlon apo i shkrin i djeg gjunohat e besimtarit dhe besimtarës. Mund është me urit shumë. Mund është me qeni i etur e ekstrem në temperaturët të nëzeta. Mirë po kjo etje, kjo uri, ti djeg dhe ti shuan me lejnë Allahot Azogel gjunohat e tua. Dhe kjo është edhe njëheri, qëllimi i agjërimit të Ramazanit. Ramazani është bërë obligim në vitin e 2 hijri, dhe ka të Hijrit dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka agjëruar në Ramazan. Gjithashtu të ndëruar agjëruar dhe agjëruese pjesa e jetit kema kutiba ala alladhina min qablikum. Ashtu siç ishte obligim agjërimi tek popujt e tjerë. Kjo pjesa e jetit na jep disa kuptime, disa mësime. Mësimi i parë është Allahu na ngushllon neve si umeti Muhammedi dhe Alisa të sëram, që kjo agjerim që une po obligoj juve, nuk është diska ere për juve, nuk është që përdu më ju rëndu juve, nga se dhe popuj para juve kanë agjeru. Mirë po kjo agjerim që juve po a obligim, dalon për, për nga popujt e tjerë nga forma, nga mnyra dhe nga koha. Andaj e kini ditë saktume, pa mja hanës fillon agjerimi, pa mja dytë përfundon agjerimi. Andaj e kini ditë numru saktume, por nuk do të thotë që jeni, do thot parët që agjroni. Kanë agjrua edhe popujt e kaluar, si që është Davudi ja a.s. Pegameri Allahu, që si shka thonë Pegameri a.s. Ja Evdalu së jamin, së jamu Davudi ja a.s. Kene josumu jomen, o juftëri jomen. Agjrimi maj mirë është agjrimi Davudi ja a.s. Ka agjru një dit dhe një dit nuk ka agjru. Pastaj Pegameri a.s. Ja kur Medine, i po e jahudi duke agjru. Ditë në ashurës, i tha pse po agjroni? Tha po agjrojmë si lavdrimë. Falenderim dhe e Zotit që Allah e shpëtoj Musajnë a.s. nga kriminelja se ku e Firauni. Tha pejga me sëmë, bi Musa. Na emi më mëritur të respektoj Musajnë a.s. e urdhroj u e ti form obligative. Ma gjuru ditën e ashurës, por tha pasone ma gjinem një ditë për para ose prapa për të dalun nga i tharët e, e librit. Andaj edhe popujt e kaluar kanë qenë me ashurim por ka qenë forma ndryshe e agjërimit. La le kum të te të Pra është bërë obligim agjërimi për uci të shumëta. A i kulminacioni i urcis është që të pajizeni me dëvëshmëni dhe të bëni të dëvëtë Nga se mbën e men të ndëruar agjëruzë dhe agjëruzë. Allahu gjdo obligim që nga ka obligi unjeve, këtë rast agjërimi, pasaj namazi, gjdo obligim është favorin tonë dhe ka urci nga sa Allahu kur obligon diçka, kur ndalon diçka, e bën me dijet plot, edhe e bën se ajo ka urtësi. Çfarë urtësi ka gjinimi për shembull? E para është me të atestu Zoti imanin. A po bën kët agjinim me tradit apo e bën me iman? Me të atestu imanin, sa po mund me nejt pa pa ujë, pa pa bukë për Zotin tonë. Sa po sakrifikon, ku është imani jo, gjendja imanit? Nga se me qëndru, ka që orë të shumë të pa uj, pa buk, edhe nga gjërat që i ke pas halal para xhenimit këtë e bën vetëm imani. Për të arsye ka një hadith vërtet nga Abu Huraira që ka shënuar Buhariu dhe Muslimi, "Man sama Ramadanan imanan wa ihtisaban, ghufila lahu ma taqaddama min dhanbi." Ku është ajë në Ramazan me iman, bindje edhe shpresë se Allahu ka më i falën gjunat e kaluara. Urësia dytë është mi dhon kuptim edhe me a kuptu gjengën të varfrit, ai që s'ka më s'ka më Pastaj ka dhurci shumë të mirë po me këtë po përmbyllmi. Pse bash e pro dhe voqëmërin në jetin e por të agjirimit. Pse ba zotit tha, qëllimi agjirimit është ma rritë të vëllëkën dhe voqëmërin. Qëka ko e lithëshmëri me dhe voqëmërin? Lithëshmëri e por të ndruar agjirus dhe agjirus është se agjirimi është i badet sekret me së robit edhe Allahut asë o gjelë kërgjusë të gjithësis. Gjithashtu edhe dhe voqëmëria është i badet me së robit edhe zotit gjelëvala. Ti mund është me i mashtru njerëzit Kush e din saksisht A jetë o agjuru Allahu azo gjel Kush e din saksisht A jetë i devaqëm vetëm zoti Për të asyja Allahu ka ndalu Me i thonë vetës Unë e me i devaqëm Shka ka thonë zoti Uala e tu zek Hua mfusekum Hua e alem unë bimenit të ka Mos e lafdroni vetën Mos i thonë i vetës Se unë e jo mim i mirë Allah e din se kush është Ma i devaqëm për juve Andaj qush e din zoti Kush është ma i devaqëm prej neve, çashtu e din Allahu kush është agjërues prej neve. Se ai e din se a ke hungur apo nuk ke hungur. A ke pirë apo jo? Në sofër të iftarit mund të ulen shumë njerëz me ne. Por mund të paraqiten që na agjëruam, mirë po ka mund si nuk na agjëruam. Kush e din? Allahu Azza wa Jall. E ka lidh Allahu ajetin e agjërimit me dëshmërinë për të na treguar neve që nuk ka element më të fuqishëm Ma gjigan që të bën të dëvacëm Se sa so agjërimi Gjithashtu e ka pru dëvëshmërin të kajet e agjërimit Nga se Thamë të jesh agjërua shumë Të thot të apstonosh nga diçka Të lërguasht nga diçka Këtë razë nga ushqimi Pirja dhe kontakti intim me bashortën Ndërsa dëvëshmëri të thot Të apstonosh Të lërguasht nga gjera që i kanë dalu Allah o azozhëll Pra kanë lishmëri me një e qetren Edhe lishmëri se agjërimi shpia e xhenet. Edhe devotshmëria shpia e xhenet. Për ta syje, Allahu Azza wa Jall ka thonë që innal muttaqin fi jannatin wa na'im. Të devotshmit do të në xhenet duke i shiu begatit e xhenetit. Ndërsa për agjërimin ka thonë pejgamberi selam, agjërimi vjen dhe ndërmjetson për robën ditën e gjykimit. Ai thotë, ej Rabb, o Zot, menatuhu e neume, menatuhu e taame, o shëhue, ja ku mdalu ditën, e ja ku mprivu nga ushimi pia, edhe ja e ku mprivu nga shfryrja e epshit në mënyrë të halalit, o Zot mund soma që të ndërmjësoj për këtë ropë, atëra Allahu i e pleja gjenimit, edhe të ka përdora gjenimit dhe të futë në gjenetin e zotë i gjellewu hala. me Allahu në zullet që Allahu në bëj prej të pranurve në këtë muajt bëku Ramazan, Allahu të na bëj prej të liruarve nga zjarri me xhenemet, nëse jemi për këtyre në këtë muaj të bekuar Ramazan, edhe na mundsoj të dalim nga ky muaj me agjërim të pranuar edhe me gjunohet të falura. Ju dëshroj agjërim të let dhe të pranuar. Alhamdulillahi, Rabbil Alemin.